Kush janë gjenerata jonë e re politike? Është Valbon Limani, e shof sot në Gostivar shumica e njerëzve më ndalin edhe më thujnë o kryetar, a mund të të them diçka se më vjen pak rëndë të ta them, ama duhet të ta them, them have më thoni. Po Valboni be ma i mirë se ti. Dhe, mu, dhe mua personalisht, kjo më gëzon, besoni, kjo më bën i lumtur. Prandaj i shoh do portale Arbeni do kandidon, marrëveshje me Aliun, Valboni nuk kandidon. Unë prej sonte ju them, Valboni jo që është kandidat i ardhshëm, po Valboni është kryetari i ardhshëm i Gostivarit. Unë e them publikisht se për mu nuk planifikoj më asnjëherë asnjë pozicion publik dhe këtë e them publikisht para gjithëve juve, si kryetar partie po se po vazhdoj, kemi staza të gjata, kemi plan të mirë, dhe Aleanca për Shqiptarët shumë shpejt, shumë shpejt do të bëhet faktori kryesor politik shqiptar.